Uf, adesea bune! Alea se nisa, lebre! Bam, haide! Ce, e me pak? Që se kesh në zonë me do të tyra që i kesh bre? Qëfar të tyra? Që pa vena? Do të tyra të matematikës që i... Që të tyra? Qa pak kanë dojnë të uatë e veç edhe me qikën tash. Lej pa të të tyrat. Faj po do është bre, që shtu Fadil ka herë? O, Akima, fëmije janë pune grave. Hajde ma shpetëm po të prosis një e qëm ka një, hajde. Ali, po po që për 15 minuta atyo. Hajde tu nga tjeta. Hajde! Oj, fisnike! Bima dhe një. Paguini e non që i kipi ta një të qesë tjetërën. Gja, bima dhe një po të sëmë. Ku jo non, jam në dhe dhejtë. E ty ben kokan, paguj një herë nanë e dhëtën të qesë unë e vetë, për shpije. Gjë dhe një mërë për të samë? E ty një, hej. Hë bo gruje me të kalcu. Sa me e pi, e kur me i pagu. E cë mërë. E që besa, s'ti pagua, ha. E që besa, s'ta qita osone, ha. Po djeve di shka. Që po djekët, bre? E gjithë njëke, alere, vjerë e dyra gjia, që sa s'ka lagime, që baguna e mërë e fisë njëke. Pa i po përët! Asë njës të qësë. Babim, Audilja? Audilja? Kur kime shku në shkollë ti? Edhe gjysë ore. Edhe gjysë ore? Po. Qëre? Unë e po dalë, ti më shetë dhe në mirë, apë njën? Kur të vjenë koha për shkollë, ti më shetë dhe në visja është të mirë me qëtë, edhe shko në shkollë. Ok, ja. Pute, babin. Qashtu. Alo? Alo? Qiko? E ma babin telefon. Së është e shpia ka dojnë? Kur ka dojnë? Vetë sa dullu, la i leo e ndë e dje gjitorën edhe dullë. Ani, se ma në di ka një dora. Ditën e mirë shpirë. O, kjem zesa. O, hajte, kjem burri, hajte. Nga tjetë, Patin? O, ka da të sekon për shkipë. Për shkipë. Unë që mëra, unë që. Oj, fishnike, bërë një rakijat jo. Parët një herë të një rakijat. Që e pare të i fisnike, vesh më s'na bën fjallë shumë. Ka ditëm. Që prasë më këto? As ka kusurë e fisnike? Kusurin ta këthen kjo shoku jëtë, kur të bëm pare. Ti që që gjetë, he, pse? Polina kimi për dhe tërë. O një tësh që ka im punë, he, Qfar punë e bre? Që shfar punë e bre? Që, a ki haru që t'ka shti gruja në punë, një la e dhe tëshat. A ki buri. Qfar flami të edhe bre? Ti që? Qka i do foli shtë? Po buri, që t'pune ka, he. Me rajtë në shpe, me menu, mi drejtë mu steqet, me pitë duhon gjellitën e lume, me menu për politikë. Fadil, po më nënën shumë, Fadil. Po që ka shpijat, kam zonë zërija, e thira qike të do dhe telefon,
Fadil, që shopuna, Fadil? Tash, mas jom pa pun, për një moj, pak që atyre punë dhe shpise, jos. Pak jën me të bura, ndetësori të oki, mo. E që është pëthumë mja bo, Fadil? Po thëmë me që të piken bi i. E mi thëmë balë që e punë, se pasha kuronin, ta veshen fustonin. Sjel, bre, qashtu se pom pengon. Fal. Qka po të mundesh? Pune mo kështu s'muj. Qka nuk mundesh ti, mo, qështu? Qashtu, milja e me pastru shpinë me bot rekën, s'po muj, mo! Kom vendos mu bot tamam burr. Pse dhe i tash s'ke qenë tamam burr, a? Normal që s'jom tamam burr. Ku i ka hi e burit mi lajen të lajile? Mi bo pun të shpis. E qka i ka hi e burit, pra? Me dal me Fadil Badi Avgjion gjithë ditën kafeve me shqit menda? E të zbre pash zotin lajen se nuk po muj me i pash ashtu? Fitoj e bukën të qysh, bur! Une end mo nuk i preki. Qaq! Mir? Mir, pra. Qysh mir? Mirë, urna, që e kompjuterin, gje e punën, maj e shpinë, bjerë pare, unë po i bëj punë të shpisë. Jo, s'kuptat e ke, kjo s'ka lidhje me të majtë të shpisë. Jo, ka edhe mirë, bile. Jo, ka lidhje me burni. Jo, s'ka lidhje bëj me burni, ka lidhje me të majtë të shpisë. Se kur si e i zoti me gjithë një punë, atëherë gruja do të me gjithë punë e ti me i lajëtë. Unë e kom princip mos me punu të të hujtë. Kur na dulbre kjo princip tash? Deri tash i gjithu 100 CV-a në për organizatat, huja e tash principi. Asë një intervjist nuk ka përbër, bile. Me ola më kanë firë njëherë. Njëherë, a vidhe njëherë. Atëherë s'ki ditë asë anglisht, asë kompjuter. A shka me s'ka pas lidhja jo asë me anglisht, asë me kompjuter, ola i këtë diçka tjetër o Jo, ola ka qenë edhe për të mirë, bile. Ata t'ka pyt, sa vjetë i kjetë, ja ki të regu lejën e kjerit. Lejën e kjerit. Shka ka lidhje që më kanë du lejën e kjerit. Lejën e kjerit kanë mujtë mi pa edhe ditën e lindjes, edhe amin e bakës dhe këtë informatat. Ti është dash një sanë da që me ditë sot ti fajnë. Shëllë ti gojnë se si të vijë aty të ta fësë shpullë të kalzoj. Ani që shë jo mushë ty. E pse e mushtin të? Se i kom të regua që sva të i që i kyqy i dojën e ka di e këdorën. Në amin e kërë bëjë, nuk kanë të janë të me që të. Ti ki një mëjë amin. Punë e moa dhe fortë. Po dhe po, punë e moa dhe me më ka bo horë para njerit. Aji, para njeriu të madh ka bohor, para Fadil Badi Avgjis. Qa ti që është? Këtë Prishtina ka me marrë vesh. Hajde, se më tash me shku në gjumë, se nesër ki më zgju herë. Ajde, mami. Në gjumë, nesër, vizata, nesër, nesër, nesër. Hajde, të regoja babi vizatinin. Hajde, vesh. A ki vizatuën në shkollë, shtua? Jo. Dhe të shku pëtajtë. Banjo! Që që ka bo? Mirë dhe? Po mirë dhe mirë. Mirë, fort t'ja shem susja të bona horë, krejt shkollën të bona horë. Dhe shumë mirë ka vizatu, që shpësim është me vajzën ashtë? Që shmës mësim dhe vajzën, që ka vizatu? Ka dash që ti me traumatizu qikën, që ka ki? Mun kja cilje, me pa susja... Po pashmi që t'ka vizatu, ani pëse s'pë shkojnë e gjithë pun me vizatu me laptop në dorë? Bam, hajde lama! Babi mos t'alan po mami! Jo se mami është lov! Pas mësaj bre anglisht për i natë nuk mësaj. Për i natë kujt bre? Për i natë hujve! Këtu o Kosovë, pëse s'me mësoj nga ta Shqipen? Bravo bre, a po folë ti a Fadili? Unë jem të folë Agimi. Zemë shumë i menqëm bre je. Po të mërmene që mi menqëm. Po vëla. E unë e shkova mi rëngëm. Po, harovan. Që dojnë paradites me ila edhe fërterën që i ki dje gruje mirë. Asë nërmenë se ka. Okay, it's your choice, baby. It's
Qka tha mami anglisht? Një hala mama ndej të regoj. Folmej se përta fësë shumë plak të kalzojnë e që t'aloj? Jo, jo, një hala mama ndej të regoj. Nona vet. T'aloj atash? Po, hajta shkalzam. Ha? Qka tha mami? Se mi va qa thash? Dar tani po pintu panata. Oj, fisnike! Bjele i gotë më në të se pasha zëdës. Boret! E Boret! Shkru i agët, a s'ki besa! S'ka mo me shkru agës! Që ti Boret, ndur! Ve... Ku s'ka përë, që s'ka përë? O, Fadil, o, po ku e kira kim, bre, Fadil? O, kim burri. S'po ne, për kjo fisnik e më në besë, kur gjo eqë. Qëfar dvese, bre, ku ke pati besë pe i grave me lypa la ile? Ja u thojmë keshin! Ja u thojmë keshin! Keshin ja u thojmë, Fadil! Pa e këtu më në vesme se ta thojmë keshin! Pane më një, po një të pane! Ramadam, Ramadam, ka nëse për Madrido. Ku është për Madrido? A që këshyrim. Gruja për Madrido. Dardani! Halo? Hakim? Ramadam, Ramadam, halo? Halo, Dardani! E ka nëllë. Danalma! E ka nëllë, po t'i vende nëllëma. O, kim jaroni, pak jan me t'bora ndet sodit. Pak kush di me thon po, e pak kush di me thon jo. O, kim u! Shkreve! Po, pse si shamati do, mu steqe, ha? Të mija da? Po e tujet, shumë rëndësishme, është dukja sa. Po thua? Burnia i kodosharte, një, me në qudo musteqe, dë, mos me atë qkoj donit kur, tre, ja, kjo është me t'leme. Në kohë me t'leme, a dërë qaj e mune? Mire ki, mështeqet do t'mikëshu. Ej, apo qoni a ju lesh që tu? Oj, fisnike, birara ka i raki që tu. Pa, mo, ajde, për mshili. Qysh godzan ti mu me ma kësi fjallin? A e dinti që për kitë punë bëhet gjaki dhe ingu? Mëre, apo din një ashtë apo ju qesë shkelë ma priktuhit? E, kërë, Të kive, e? Kërë, se... Burnia se ka, mu ka me ga honqeve, honqe. Edhe shka mërë në burnia? Mire ki, zone pak i rinë të punës për një rrëve. Hajde, të qëmë nekë, se kemë mërëthejmë. E e fort e kokon, bre. Bili i një përshemë. Hajde. Tërteni përbën të përra. E, matën e mirë. E, në në një. E, Hakim, matën e mirë burë. E, ka dalë, që shkja jo?
Qysh ke? Dohet me shumë ostezjet? E para! E dyta! Burri duhet... Dohanit mos me aqkoq? Kur heq? Dhe! Edhe e treta, më rëndësishme që duhet me muajnë në menë është... Qka drejt që ke më? Burri syza duhet me muajnë. Syza? Po që fa syza e? Burri syrin e ka Shqiponjë. A po, Shqiponja se arruar. Shqiponja. Në... Në të nëmi. Ja, ka da... E treta kon... Burri s'ponën... Burri me nën! A që është? Që është duhet topi se njënë? Në të nëmi. Në të nëmi të nërmes. Në të nëmi. Hadra të nëmi. Pak kush dhe me thon po, e pak kush dhe me thon jo. Shiko flej me Fadili. Dardani, bjendi të parhajo. Pak jem me vura një cërë. Pak kështë dhe me thonë po, e pak kështë dhe me thonë jo. O, Fadino! O, Fadino, jem shtektor! A koko në akson të mërë hej! Ore, për ndu këtë dikush për thirë Fadilin. Le e mërë farë pjaneci. Of, Fadilo, një mje gjatë tonë në bjesë të tonë, of, Fadilo! Non, a me që të shëmi të alaj se të paska bo pala? Laj e që të shëmi të nonë nësë është bo pala. Veç, më se lajë maqinë, po ndorë. Ndorë, zemë, ndorë, vjetë, ndorë.